إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد vazhdojmë me lejen e Allahut subhanahu wa taala në temën e kaderit. Sot do flasim për disa çështje, të cilat janë si plotësim për temat e kaluara. Për këtyre çështjeve është fjala që është përmendur nga të parat tanë nga selefët që thonë një prej bazave të besimit është të besosh në kaderin e mirë edhe të keq, edhe në kaderin e ëmbël edhe të hidhur. Dhe normalisht kjo lloj fjale domthonë është i transmetuar për selefët tanë dhe kjo është prej bazave të besimit që njeriu duhet të besojë në kaderin e mirë dhe të keq. Çfarë qëllimi kanë pas selefët tanë me fjalën kaderi i keq? Ne kemi folur në mësimin e kaluar, nëse e mbani mend, për sa i përket keqes, dhe kemi treguar që e keqja nuk i takon Allahut subhanahu wa taala. Edhe as nuk i dedikohet atij. Sepse çdo gjë që ka vepruar Allahu i madhëruar dhe çdo gjë që ka krijuar ai është e mirë, është drejtësi ose mirësi për tij subhanahu wa taala. Ndërsa e keqja ekziston te krijesat e tij. Edhe këtë gjë kemi shpjeguar, pra ne shkurtimisht po u themi domthonjë që e keqja nuk ekziston tek qenia e Allahut, as tek cilësitë e tij, as tek veprimet e tij. Përkundrazi e keqja ekziston tek rezultatet që janë ndryshe, quhen krijesat. Dhe ajo quhet e keqe sepse për ta është e keqe. Kështu që kjo në të vërtetë është e keqe në disa aspekte, po jo në disa aspekte. Prandaj, një gjë që quhet e keqe për disa njerëz, nuk është e keqe për disa të tjerë. Edhe gjithashtu një keqe ka raste për njëjtin person, është e keqe në një aspekt dhe e mirë në një aspekt tjetër. Shembulli i parë kemi për shembull ligjin e vrasjes. Në çdo shtet ka disa ligje dhe mosbatimi i ligjeve çon shkatrimin e jetës. Dhe një prej këtyre ligjeve është që kush vret vritet. Ekziston disa shtete dhe në shtetin islam kështu është. Kush vret me dashje, ai vritet nga ana e islamit. Normalisht kjo lloj gjëje, vrasja e vrasësit, është e keqe për vrasin. Por ajo për të tjerë dhe për shoqërinë përgjithësi është shumë e mirë, sepse nëse nuk do vritesh e vrasësi, atëherë ai do vrisë shumë njerëz të tjerë. Edhe çon kjo lloj gjëje në mos drejtësinë, do përhapi pa drejtësi tek njerëzit. Për këtë arsye, Allahu subhanahu wa taala ka vendosur këtë lloj ligji i cili në disa persona mund të jetë i keq, por ai në përgjithësi është shumë herë më i mirë se sa e keqja që përmban ai. Kështu që kjo lloj e keqe ekziston tek vrasësi, është e keqe për të, ndërsa për Allahun subhanahu wa taala kjo quhet drejtësi. E drejtësia nuk është e keqe. Siç dini të gjithë, drejtësia nuk është e keqe. Gjithashtu tek vetë personi, ka raste ti domun që një person është i smur, e i thon mjekët, nga që ti i smur do të presim këmbën. Do të presim këmbën. Po qëse ti nuk e pret këmbën, atëherë smundja do të kalojë gjithë trupin dhe do vdesësh. Edhe ky atëherë preferon të pritet këmba edhe të jetojë pa këmbë më mirë se sa të vdesë. Domethënë, këmba për këtë është diçka e mirë dhe heqja e saj është e keqe. Por duke parë në aspektin më të gjerë, që jeta e tij nuk qëndron dot bashkë me këtë këmbë, atëherë ai pranon të hiqet këmba. Domethënë kjo tregon që e keqja është e keqe relative. Ekziston tek disa njerëz, nuk ekziston tek disa të tjerë. Edhe ekziston në disa raste, por në disa raste nuk ekziston. Kjo do të thotë që nuk ka të keqe absolute. Përkundër ajo që është e keqe për dikë është e mirë për dikë tjetër. Prandaj kjo lloj keqe për Allahu subhanahu wa taala është drejtësi te krijesat e tij, edhe në shumë raste është dhe mirësi për tij. Dhe për këtë arsye nuk është e keqe për Allahun e madhëruar, por është e keqe në disa aspekte për disa krijesa. Për këtë arsye kjo duhet kuptuar drejt fjalës së selefëve që thonë do të besojmë kaderin e mirë dhe të keq. Dhe gjithashtu domethënë kemi treguar ndër të tjerë nëse mani mend që e keqja është vendosja e gjës jo në vendin e vet. Kjo është e keqja. Ndërsa Allahu subhanahu wa taala i ka vendosur të gjitha gjërat në vendin e vet. Edhe kur ia jep dikujt një sprovë, e ka vendosur në vendin e vet atë, me drejtsinë e tij, mbase ky e meriton.
ose ja ka dhënë Allahu për më shumë se meritim, ja ka dhënë Allahu sepse ky person duhet të bëhet njeri i lartë dhe nuk mund të arrijë njeri i lartësinë pa u sprovuar. Edhe profetët janë sprovuar, bile ata janë sprovuar më shumë se çdo kusht tjetër. Kështu që Allahu me urtësinë e tij ka vendosur këto lloj gjërash për të nxjerrë për tyre përfundime shumë mira. Pjesa tjetër e fjalës së lefëve thotë gjithashtu të besojë në kaderin e ëmbël edhe të hidhur. Çfarë dallimi ka ndërmjet fjalës së tyre që kanë thënë kaderin e mirë dhe të keq dhe të ëmbël dhe të hidhur? Normalisht janë të ngjashme. Mirë po, ëmbëlsia dhe hidhësia kanë të bëjnë me shkaqet që të çojnë në disa rezultate. Kurse e mirë dhe e keqja ka të bëjnë me këto rezultate. Rezultatet janë të mira ose të këqija, edhe shkaqet janë të ëmbla ose të hidhura. Për këtë arsye, domethënë, Allahu subhanahu wa taala ka vendosur në këtë dynja shkaqet, jo të gjitha janë të ëmbla. Ka për ty shkaqe që janë të ëmbla, ka për ty që janë të hidhura. Edhe ka vendosur Allahu si ligj në tokë që shkaqet e hidhura të çojnë rezultate të ëmbla, të mira, ndërsa shkaqet e ëmbla të çojnë rezultate të këqija dhe të hidhura. Edhe një lloj hidhësie e momentit mbas së cilës vjen një kënaqësi e përhershme, është më e vlefshme për njeriu se sa një ëmbëlsi dhe kënaqësi e momentit mbas së cilës vjen një hidhëtir e pafund. Për këtë arsye njeriu vlerëson gjithmonë atë keqen e vogël për ta zhvendosur atë në fund fare dhe për të fituar mbas saj të mirën e përhershme. Dhe ky është ligji i Allahut subhanahu wa taala që ka vendosur në tokë që të nxjerrin në pah ata të cilët e meritojnë të mirën. Dhe kjo është drejtësi edhe mirësi për Allahun më dhëruar. Allahu ka krijuar njerëzit të sprovojë, mirë po vetëm se me mirësi nuk sprovohen njerëzit, përkundërse ata duhen sprovuar me të mirë dhe me të këqija. Unë blukum bil khairi wa sharri fitne. Allahu thon Kur'an ju sprovojmë juve me të mirë dhe me të këqija. Sepse vetëm anë të mirës nuk duket ai që është i devotshëm, ai që dëshiron të afrohet tek Allahu, ai që bën durim, ai që mbështetet Allahut subhanahu wa taala, ai që e lidh me Allahun e madhëruar, nuk dallohet vetëm tek e mira, përkundërse dallohet tek sprovat e këqija. Kjo është një pikë prej pikave që dëshmë të sqarojmë në lidhje me fjalën që kanë thënë selefët, duhet besojë njeriu në kaderin e mirë dhe të keq, edhe të ëmbël edhe të hidhur. Pika e dytë është një hadith i profetit sallallahu alaihi wasallam, një hadith madhështor, në cilin ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe për këtë dëshmë të flasim pak për këtë hadith, thotë Allahumma inni a'udhu bi ridhaka min sakhatik wa bi 'afwika min 'uqubatik wa bika minka la uhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. Ky është një hadith madhështor. Ky hadith ka përfshirë, ka treguar në mënyrë shumë të shkurtër, ka treguar çështjen e kaderit dhe të njësimit ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe që çdo gjë takon vetëm atij. Thuhet në hadith: O Allah, unë kërkoj mbrojtje. Po të kërkoj mbrojtje me kënaqësinë tënde prej zemrimit tënd. Me faljen tënde prej ndëshkimit tënd. Dhe kërkoj mbrojtje me ty prej teje. Nuk i llogaris dot lavdërimet që të takojnë ty, ti je siç e ke lavdëruar ti veten tënde. Ky lloj hadithi është një hadith madhështor, dhe siç ka thënë Ibn Qayyim, këtë lloj hadithi sikur ta tregonte dikush tjetër përveç profetit sallallahu alajhi wasallam, këtë lloj duaje, këtë lloj lutje, sikur ta kishte thënë dikush tjetër përveç profetit sallallahu alajhi wasallam, njeriu që se njeh Allahun e madhëruar do ta kundërshtonte direkt, do thoshte që nuk i takon Allahut. Prandaj domethënë do shpjegojmë disa gjëra lidhur me këtë hadith. Çështja e parë është, siç e vutë re në fillim hadithit thuhet, o Allah, kërkoj mbrojtje me kënaqësinë tënde prej zemrimit tënd dhe me faljen tënde prej dëshkimit tënd. Dhe kënaqësia e Allahut është një prej cilësive të tij, sikurse edhe falja e tij është prej cilësive të tij. Edhe në këtë hadith profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që ai kërkon mbrojtje Allahut me këtë cilësi. Dhe kjo tregon që këto cilësi nuk janë të krijuara, siç pretendojnë grupet e humbura. Gjithashtu tregon që kjo është e lejuar, sepse këta janë cilësitë e Allahut më dhëruar dhe ti në të vërtetë i ke kërkuar mbrojtje Allahut me cilësitë e tij, domethënë që vetëm Allahun i kërkuar mbrojtje Allahut dhe askujt tjetër. Sepse grupet e humbura pretendojnë që cilësitë e Allahut janë krijuara, siç kanë thënë ata të cilët pretendonin që Kurani është i krijuar. Dhe për këtë arsye nuk e lejonin që ti lutesh Allahut subhanahu wa taala me cilësitë e tij. Dhe ky hadith e tregon këtë gjë i qartë, që kjo gjë është e lejuar.
Siç ka treguar gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër, që thotë ya hayyu ya qayyum, thotë bi rahmetike astaghith. Bi rahmetike astaghith, kërkoj mbrojtje, domethënë kërkoj ndihmë me mëshirën tënde. I kërkoj ndihmë mëshirës Allahut subhanahu wa taala. Në të vërtetë i ka kërkuar Allahut, i cili është i mëshirshëm. Edhe kjo gjë tregon që cilësitë e Allahut nuk janë të krijuara, edhe këtë kanë marrë argument dietarët për çështjen e Kuranit, kur kanë folur për çështjen e Kuranit, që Kurani nuk është i krijuar, sepse Kurani është fjalë e Allahut, dhe fjalë e tij është cilësia e tij. Edhe nuk ka cilësi të krijuar, sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka kërkuar Allahu subhanahu wa taala, i është lutur me cilësitë e tij. Dhe kjo tregon që janë të krijuara cilësitë e tij subhanahu wa taala, dhe nuk ka se si të jenë. Edhe nuk do të shkonte njeriu ndërmend këtë gjë, po sikur mos kishin folur grupet e humbura dhe ta kishin përmendur këtë çështje. Gjithashtu, një prej dobive që përfitojmë për këtë hadith është që Allahu subhanahu wa taala cilësitë e tij nuk i ka të barabarta në madhështinë e tyre. Ato të gjitha janë madhështore, janë shumë madhështore, por ka prej tyre që janë më të mira se disa të tjera. Për këtë arsye, kënaqësia e Allahut është më e madhe se zemrimi i tij. Prandaj edhe ne i kërkojmë mbrojtje Allahut me kënaqësinë e tij për zemrimin e tij. Edhe falja e Allahut është më e madhe se ndëshkimi i tij. Prandaj edhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka përmendur në hadith që Allahu i madhëruar ka shkruar mbi arsh, mëshira ime e ka mundur zemrimin tim. Për treguar domthonjë që mëshira e tij është më e lartë, është një cilësi më e lartë se zemrimi. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala na ka treguar ne që në Kur'an kemi disa sure që janë më të larta se disa të tjera. Për këtyre kemi surën Ikhlas, që është e barabartë me 1/3 e Kur'anit. Kemi ajetin Kursi, i cili është ajeti më madhështor në Kur'an, dhe kjo tregon që fjalët e Allahut nuk janë gjithë të barabarta njësoj në vlerën e tyre që kanë. Përkundazi, ka dallim ndërmjet tyre. Ka për tyre që janë fjalë më madhështore. Prandaj edhe ato fjalë të cilët, ato ajete të cilët përmendin Allahun e madhëruar, për shkrimin e madhështisë së tij, janë më të mëdha se ato fjalë të cilët flasin për ndëshkimin e mosbesimtarëve. Edhe raste të tilla. Një dobi tjetër që përfitojmë për këtë hadith është se në hadith tregon profeti sallallahu alajhi wasallam disa gjëra të kundërta. Edhe e fillon fillim fare me zemrimin dhe kënaqësinë. Për treguar që këto dy janë të kundërta dhe të dy cilësitë janë cilësitë Allahu subhanahu wa taala dhe robi i kërkon mbrojtje Allahut me cilësinë e tij të mirë për cilësisë të dy të mira janë, por me cilësinë e tij të mëshirës për cilësisë të tij e cila është drejtësi, sepse zemrimi i Allahut subhanahu wa taala është drejtësi dhe vendos zemrimin e tij me drejtsinë e tij ku dëshiron ai. Edhe pse mund të jetë i keq për një person të veçantë, por ai e meriton atë me drejtsinë e Allahut, Allahu na rujt për zemrimin e tij. Edhe më pas i kërkon mbrojtje Allahut me faljen e tij prej ndëshkimit të tij. Edhe në fund fare kur vjen tek madhështia e qenies së tij subhanahu wa taala, nuk thot kërkoj mbrojtje me ty prej dikujt tjetër, sepse në të vërtetë çdo gjë që ekziston në univers është prej Allahut madhëruar. Çdo e mirë ose çdo e keqe që ne shohim është prej Allahut subhanahu wa taala. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam thot kërkoj mbrojtje me ty prej teje. Çdo e mirë dhe çdo e keqe vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Çdo e mirë vjen me mëshirën e tij, çdo e keqe vjen me drejtsinë e tij. Shkojmë të sillim një shembull që ta kuptojmë këtë çështje më qartë. Kur ti ke një person, kemi një person i cili është i pashtetit dhe është njëri i drejtë, është njëri i mirë. Edhe ti ke merituar një ndëshkim tek ai. E ti të shkon i thua atij, unë e di që tash jam dorë tate, edhe ti do më ndëshkosh me drejtsinë tënde. Por unë po të lutem të më falësh me mëshirën tënde, edhe mos më ndëshkosh me drejtsinë tënde. Domethënë shkojnë drejtohesh po atij dhe nuk shkon te dikush tjetër. Megjithse tek krijesat ka dhe rival. Nëse nuk e mundësi të shkosh tek ky, shkon te dikush tjetër, ndërsa tek Allahu subhanahu wa taala i cili nuk ka rival, atëherë shkojnë drejtohesh po atij. Dhe kjo tregon që nuk ka në univers asnjë thërmi që ekziston pa dëshirën e tij dhe pa lejen e tij. Siç e kemi treguar në mësimet e kaluara, leja që ka dhënë Allahu për ekzistencën e gjërave nuk do të thotë që Allahu e do këtë gjë dhe është e dashur për ta. Allahu ka lejuar gjërat që ekzistojnë në dynja për të sprovuar njerëzit, edhe pse ato nuk janë të dashura për ta, sepse në këtë lloj forme ekziston sprova. Prandaj duhet kuptuar drejt çështje që kur Allahu i lejon gjërat që ekzistojnë edhe pse janë të këqija, i lejon për të sprovuar njerëzit. Këtë pyetje e bën gjithmonë njerëzit që nuk e njohin Islamin, thonë pse e lejon Allahu që të ndodhin këto lloj vrasësh në tokë. E lejon që të provojnë njerëzit, po mos e lejonte, atë njerëzit do ishin si melajket që nuk gabojnë kurrë. Dhe po gjithsesi nuk do gabonin kurrë.
atëherë nuk ka sprova, po s'patë sprova, nuk ka asgjë, edhe as xhenem, nikoj që Allahu ka krijuar njeriu në dynja që ta shpërblejë nëse ai punon punë të mirë, të ndeshkojë nëse ai punon punë të këqija. Prandaj me lajket nuk kanë as ndeshkim as shpërblim, sepse ata janë krijuar vetëm për të bërë punë të mira. Dhe nuk kanë sprovë në vetvete, siç ka njeriu. Dhe kjo lloj sprove nuk mund të bëhet nëse njeriu nuk do t'i jepësh drejt që ai të vepronte mirë ose të vepronte të keq në të njëjtën kohë. E rëndësishme është që kur erdhi tek përmendja e qenies madhështore të Allahut subhanahu wa taala, profeti sallallahu alajhi wasallam përmendi gjithashtu atë dhe tha: "Kërkoj mbrojtje me ty prej teje." E gjithë kjo domethënë tregon për madhështinë Allahu subhanahu wa taala dhe nuk ka gjë që del nga pushteti i tij. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka treguar të një prej gjërave më të mëdha me anë të cilave dëmtohet njeriu, që është magjia. Ka thënë: "Uma hum bidharrin bihi min ahadin illa bi idhnillah." Dhe ata nuk i bëjnë dot dëm askujt vetëm se me lejen e Allahut. Për treguar që në të vërtetë e lejoi Allahu pa bën ata, sepse ata mund të përpiqen shumë, por se lejoi Allahu nuk e bëjnë dot. Kështu që ti në të vërtetë duhet i kthesh vetëm Allahut mëdhëruar, ti thua: "O Allah, kërkoj mbrojtje me ty prej teje." Në vetëm nëse dëshiron Allahu subhanahu wa taala të ruan prej tyre. Dhe nëse nuk të ruan prej tyre, nuk ka bërë padrejtësi, por vetëm se ka vendosur drejtsinë e tij mbi ty. Gjë që do të tregojmë edhe në pikën që vjen më poshtë. Kështu që nuk ka përveç tij subhanahu wa taala gjë tjetër që mund të mbrohesh ti prej tij siç ka të krijesat. Nuk ka njeriu kënd tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Siç thot profeti sallallahu alajhi wasallam gjithashtu në hadithin tjetër, të cilin ne normalisht duhet që ta dish çdo njeri prej nesh, sepse e thot kur flegjum, ndër tjerë thot: "Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa alja'tu dhahri ilayk." Ndër tjerë pastaj thot: "La malja wa la manja minka illa ilayk." Thot la malja në gjuhën arabe do thot strehim. Manja do thot shpëtim. Nuk ka strehim dhe as shpëtim prej teje vetëm se me ty. Domethënë kur ti nuk ke më këmbrohesh prej ndëshkimit të Allahut vetëm se me Allahun. Nuk ka kush të mbron prej Allahut vetëm se ai. Nuk e kthim vetëm se tek ai. Gjithashtu dhe strehim prej tij nuk të strehon dot kush vetëm se ai, dhe nuk të shpëton prej ndëshkimit të tij vetëm se ai. Atëherë shko dhe vepro vetëm se tek ai. Nëse një njeri friksohet për dikujt, normalisht largohet prej tij. Nëse njeriu kur friksohet për Allahut, drejtohet për tek ai. Dhe kjo është nga madhështia e Allahut subhanahu wa taala, që nuk i takon krijesave, që nuk ka mundësi njeriu të largohet prej tij. Edhe zgjidhja vetme është kur ai ka frikë ndëshkimin e Allahut mëdhur, që ai të kthehet tek ai dhe të nënshtrohet atij subhanahu wa taala. Kjo ishte pika e dytë. Pika e tretë ka të bëjë gjithashtu me çështjen e kaderit, dhe domthon te pika e dytë, domthon ajo që na intereson në lidhje me çështjen e kaderit, dhe shkaku pse e përmendëm këtu është sepse grupet e humbura pretendojnë që e keqja nuk është krijimi i Allahut. Dhe që Allahu nuk i udhëzon krijesat, por ato udhëzojnë vetë të tyre, siç për shembull janë kaderiet. Edhe ky lloj hadithi që përmendëm për ta nuk ka kuptim. Kur ti u thua kërkoj mbrojtje, o Allah, kërkoj mbrojtje prej teje me ty, thon ç'ne. Të keqen thonë nuk vjen prej Allahut të keq, të keqja vjen prej iblisit thotë. Kështu ky lloj hadithi është kundër përgjigje për ata të cilët pretendojnë se ka krijesa të cilat dalin nga pushteti i Allahut subhanahu wa taala. Prandaj dhe njeriu domethënë i kërkon mbrojtje Allahut për zemrimin e tij me kënaqësinë e tij, për ndëshkimin e tij me faljen e tij, edhe prej tij me të për treguar që nuk e ku shkon në njeri vetëm se tek Allahu subhanahu wa taala. Ky është vendkthimi jot në këtë dynjë dhe në ahiret. Dhe për treguar që asgjë nuk del nga pushteti i tij, prandaj vetëm atij takon njësimi, sepse çdo gjë është në pushtetin e tij edhe nuk del nga madhështia dhe pushteti i tij. Jo siç pretendojnë grupet e humbura që pretendojnë që njeriu krijon veprat e veta. Edhe njeriu është ai i cili e udhëzon veten e vet, edhe po s'deshë Allahu ta udhëzojë ata. Allahu na fal. Dhe në fund fare e mbyll profeti sallallahu alaihi wasallam të hadith duke thënë la uhsi thana'an alayk. Thot nuk mund të llogaris dot lavdërimet për ty o Allah, ti je siç ke lavdëruar veten tënde. Por ta pranuar që madhështia e Allahut dhe cilësitë e tij janë aq madhështore sa nuk ka mundësi dot asnjë krijesë ta lavdërojë Allahun siç e meriton madhështia e tij.
Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam, i cili ishte njeriu më i lartë të botë dhe njeriu që njihte Allahun më shumë se çdo kusht tjetër, e thotë të lloj fjale. E jo më ata që vinë mbas tij. E disa dietar kanë nxjerrë për këtë hadithi argument që Allahu subhanahu wa taala ka emra të tjerë përveç emrave që ne njohim në dynja. Sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë nuk të lavdëroj dot ty siç e meriton modështia jote. Dhe lavdërimi i Allahut bëhet me emrat e tij. Lavdërimi i Allahut subhanahu wa taala bëhet me emrat e tij. Dhe përdesë profeti sallallahu alajhi wasallam pranon që nuk e lavdëron dot Allahun siç duhet, kjo tregon që pas ka disa emra të tjerë që profeti sallallahu alajhi wasallam nuk i di ka. Dhe kjo është e vërtetë, siç tregon një hadith tjetër që profeti sallallahu alajhi wasallam thotë ditën e gjykimit i lutem Allahut mëdhëruar me disa lloj lavdërime që nuk i din dynja. Dhe lavdërimi i Allahut siç thash bëhet me emrat e tij. I mëson Allahu subhanahu wa taala ditën e gjykimit kur të bëj shefat profetit sallallahu alajhi wasallam ditën e gjykimit për të filluar llogaria dhe shefat të tjera, edhe i lutet Allahut me disa emra të cilat nuk i di ato në dynja. Ai e jo më të tjerat. Pika tjetër është në lidhje me çështjen e kaderit gjithashtu, është disa dobi të marra nga fjala nga një hadith i profetit sallallahu alajhi wasallam, është një hadith madhështor i cili quhet hadithul ham. Hadithul ham do të thonë hadithi i mërzisë. Transmetohet nga profeti sallallahu alajhi wasallam se ka thënë: nëse ndonjërit për ju të bie ndonjë mërzi për atë që do të vi, ose për atë që është, ose për atë që ka qenë më përpara, do të thonë mërzi në lidhje me tre kohët, dhe thotë, nëse i bie domthonjë një mërzi dhe thotë: Allahumma inni abduka, ibnu abdika, ibnu amatik, madhin fi hukmuk, adlun fi qada'uk. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. Kush e thot të lloj lutje, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, Allahu ka për të larguar atij mërzinë e tij dhe ka për të zvendësuar atë me gëzim. I thanë e dërguari i Allahut, ata mësojmë këtë lutje, tha po, është domosdoshme për atë që e dëgjon që ta mësoj këtë lutje. Kështu ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith. Dhe kuptimi i hadithit, shkurtimisht përpara se të bëjmë ndalojmë në disa pika është: O Allah, unë jam robi jot. Unë jam robi jot, fëmia e robit tënd, fëmia e robreshës tënde. Balli im është në dorën tënde, domethënë kur dëshon ti ta drejtosh dikë, e kap këtu dhe tërheq si duash. Madhin fi hukmuk, gjykimi jot mbi mua është zbatuar. Adlun fi qada'uk, gjithashtu thot gjykimi jot tek unë është i drejtë dhe caktimi jot tek unë është i drejtë. Es'aluka bi kulli ismin huwa lak. Po të lutem ty me çdo emër që është emri jot dhe takon madhështisë tënde. Të cilin po të lutem ty me çdo emër që është emri jot, të cilin e ke zbritur ti në librin tënd, ose e ke mësuar atë ndonjërit prej krijesave tua, ose e ke fshehur atë në dijen e gajbit tënd, po të lutem me gjithë ato emra thot, që të ma bësh Kur'anin e madhëruar shiun e zemrës time. Do të shpjegojmë kuptimin e kësaj. Dritën e krahërorit tim dhe pastrimin e të gjitha llojeve të streseve për zemrën time. Ky lloj hadithi ka përfshirë domethënë një gjëra shumë të bukura dhe është e nevojshme që besimtari ta mësoj, ta kuptojë këtë hadith dhe t'i lutet Allahut kur ka nevojë me të. Në këtë hadith janë përfshirë gjërat, domethënë janë treguar të gjitha ato problemet që has zemra. Ato shqetësimet e zemrës, të cilat janë shqetësimet për atë që ka qenë, ose ato shqetësimet që janë për atë që është në moment, kohën e tashme, ose për ato që do të vinë më mbrapa. Dhe ka treguar mënyrën se si t'i largojë njeriu këto shqetësime. Normalisht që njerëzit të gjithë janë përpjekur që t'i largojnë këto shqetësime. Edhe ky është një prej qëllimeve kryesore të gjithë njerëzve, qofshin ata besimtarë ose jo besimtarë. Qëllimet e tyre janë të jetojnë të lumtur, e të largojnë çdo lloj shqetësimi që hasen në zemrat e tyre. Edhe njerëzit kanë gjetur mënyra të ndryshme për largimin e këtyre shqetësimeve, ose duke menduar se janë të tilla.
Disa prej tyre i kanë kuruar ato duke dëgjuar muzikë, duke u zhytur në gjunafe, duke menduar se këto lloj gjërash i u largojnë atyre stresin nga zemrat e tyre. Por në të vërtetë ato janë shkaqet më të mëdha që ja shtojnë stresin njeriu. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka krijuar njeriu prej dheu, ndërsa shpirti i tij ka ardhur nga lart, është krijuar nga Allahu subhanahu wa taala. Edhe sikurse ushqimi i trupit është prej dheut, gjithashtu dhe ushqimi i shpirtit është prej lart. Edhe shpirti i cili nuk ushqehet normalisht që stresohet, vuan dhe këto vuajtje shfaqen tek trupi i njeriu. Nëse trupi i njeriu ushqehet nga dheu, domethënë çdo gjë që ha njeriu dhe ushqehet me ancaj del nga dheu, qoftë e buka ose zarzafatet ose çdo gjë tjetër nga dheu ka origjinën. Me anë të cilës ushqehet njeriu, trupi i tij, gjithashtu dhe shpirti, përderisa ka ardhur nga lart, ushqimi i tij vjen nga lart. Dhe ky lloj ushqimi është që njeriu të lidhet fort me Allahun subhanahu wa taala, duke larguar çdo pengesë që e çon njeriu tek Allahu i madhëruar, duke e njësuar atë, duke lexuar fjalën e tij dhe duke e besuar atë. E thotë Ibn Qayyim që një prej shkaqeve më të mëdha të cilat ja largon njeriu stresin është njësimi i Allahut subhanahu wa taala dhe istighfari. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala i ka urdhëruar besimtarët për këto dy gjëra në Kur'an, sepse këto janë thelbi i lumturisë që arrin njeriu në jetë në këtë botë dhe në botën tjetër. Thot fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat. Dije se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut dhe kërkoj falje Allahut për gjunafin tënd, për besimtarët dhe për besimtarët. Këto dyja janë thelbi me anë të cilave njeriu arrin lumturinë për të arritur tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe për këtë arsye edhe shejtani thot e shkatërrova birin e Ademit me gjunafe, edhe më shkatërroja i mua me istighfar dhe me fjalën la ilaha illallah. Nga që kur njeriu bën gjunafe, i stresohet zemra, i ngushtohet, shqetësohet, mërzitet, ndërsa istighfari edhe njësimi i Allahut subhanahu wa taala është një për shkaqe më të mëdha që e largon njeriu zemrimin të mërzin nga zemra e tij. Edhe çdo lloj stresi. Prandaj dhe në momentet vështira njeriu është e pëlqyeshme që të bëjë lutjen që ka bërë Yunusi alayhis salam, me anë të cilës ai i kërkonte Allahut ta shpëtonte. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, dhe thelbi i kësaj lutje është janë dy gjëra. Që ti o Allah je vetëm edhe unë jam gjunafçari për në gabimet e mia. Prandaj këto janë thelbi i lumturisë që të arrijë njeriu lumturinë në jetë është që njësoj Allahun subhanahu wa taala, ta njësoj atë me fjalët e tij, me zemrën e tij, me veprat e tij, me mbështetjen e tij, me shpresën, me frikën, me dashurinë. Dhe e dyta është të kërkoj falje Allahut subhanahu wa taala. Njësimi e çon njeriu dhe e fut tek Allahu subhanahu wa taala, tek porta për të hyrë tek Allahu i madhëruar. Ndërsa istighfari largon perden që ndodhet ndërmjet njeriu dhe e pengon kjo perde që të shkojë tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe duke bërë istighfar njeriu dhe duke njësuar Allahun, duke bërë dhikr me njësimin e Allahut dhe duke e besuar të me zemër dhe duke i lutur Allahun në çdo lloj forme, shkon për tek Allahu i madhëruar dhe afrohet tek ai në gradë më të lartë. Dhe ky hadith për cilin ne më flasim, ky ka përmendur këtë lloj gjë në formë më të mirë. Prandaj dhe në fillim fare vjen hadithi me pranimin që o Allah, unë jam robi jot. Domethënë që jam në dorën tënde. Dhe vetëm në dorën tënde, për treguar që ai e njëson Allahun e madhëruar dhe nuk di zot për të dhe as ta adhuruar përveç ti, subhanahu wa taala. Prandaj thua o Allah, unë jam robi jot. Nuk ka për mua të adhuruar dhe zot përveç teje. Unë edhe babai im dhe nëna jote ne të gjithë jemi robërit e tu. Edhe të gjithë paraardhësit e mi janë robërit e tu dhe vetëm të tujt. Edhe mbasi e pranon këtë lloj gjëje, duke thënë që o Allah, unë jam i dobët, edhe vetëm prej teje vjen çdo e mirë, edhe çdo e keqe me drejtsinë e tij ose me mëshirën e tij prej Allahut subhanuhu teala vjen. E pranon dhe pranoi thot madhin fi hukmuk.
Thotë gjykimi jot mbi mua është zbatuar. Dhe këtu në këtë hadith nuk flitet për gjykimin e shariatit, për ligjit e shariatit që thotë kjo është halal, kjo është haram, por flitet për gjykimin që ka vendosur Allahu në univers, që kjo do bëhet kështu, kjo do bëhet kështu. Ky lloj gjykimi në këtë rast besimtari e pranon, dhe kjo është pjesë e njësimit të Allahut, ta pranosh që çdo gjë që vjen dhe zbatohet në univers është vetëm për Allahut të mëdhëruar. Edhe në veten tënde thua, o Allah, kjo mërzi, ky stresim ka rënë mua, kjo është pjesë e gjykimit tënd. Dhe gjykimi jot patjetër që do vendoset në tokë. Në një kohë që po të shikosh grupet e humbura, nuk e pranojnë këtë gjë. Prandaj kaderiet, të cilët e mohojnë fuqinë e Allahut subhanahu wa taala, thonë që e keqja nuk ekziston në fuqinë e tij, përkundër del nga pushteti i tij. Prandaj thonë Allahu nuk e do të keqen dhe ndodh pa dëshirën e tij, thonë ata. Në një kohë që ne shpjeguam çështën e të keqes, se çfarë lidhje ka e keqja me dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Ajo është e keqe për krijesat, por jo për Allahun e madhëruar, dhe thamë që kjo është drejtësi për Allahun subhanahu wa taala te krijesat e tij. Edhe drejtësia normalisht nuk është e keqe. Kështu që kur thot robi gjykimi jot tek unë është zbatuar, për treguar që çdo gjykimi që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala, ka vendosur Allahu i madhëruar, do ndodhi patjetër. Dhe kjo lloj fjale, kjo lloj pjesë e lutjes për grupet e humbura nuk ka kuptim. Siç e thash, sepse ata domthon kaderiet, të cilët e mohojnë kaderin, pretendojnë që gjërat dalin nga pushteti i Allahut subhanahu wa taala, Allahu na rujt. Më pas, mbasi i lutet Allahu dhe i thotë që gjykimi jot mbi mua është i zbatuar, thotë që ky lloj gjykimi, të cilin ti ke zbatuar mbi mua, ky është një gjykim i drejtë, dhe vetëm se i drejtë. Prandaj thotë adlun fi qada'uk. Thotë i drejtë është caktimi jot mbi mua. Prandaj besimtari e beson që caktimi i parë që ka vendosur Allahu që në Lauhul Mahfuz, gjithashtu caktimi i jetës, caktimi vjetor, caktimi ditor, të gjitha këto janë drejtësi për Allahun mbi krijesat e tij. Ose më shumë se drejtësi, janë mirësi dhe mëshirë në disa raste për një numër për krijesat që dëshiron Allahu të mëshirojë. E me të gjitha janë drejtësi për Allahut. Prandaj edhe ti i lutesh Allah, kjo që më ka rënë mua, ky lloj stresi, kjo është drejtësia jote tek unë, dhe unë e pranoj që unë jam gabimtar, dhe mandse gjë njeriu pranon madhështinë e Allahut, njësimin e tij, pranon drejtësinë e tij, edhe i kërkon Allahut për mëshirën e tij. Normalisht te grupet e humbura kjo lloj gjë nuk ka kuptim. Kur ti thua drejtësi e tij, ata do t'i gjesh në disa forma. Për shembull, kaderiet të cilët nuk e pranojnë për të fuqinë Allahu subhanahu wa taala, ata nuk e njohin fare çështën e drejtësisë. Pse thonë ne pranojmë që Allahu është i drejtë, por po qëse Allahu do të ishte plot fuqishëm që t'i udhëzonte njerëzit të humbte, kjo do thotë që ai ka bërë pa drejtësi aty, thonë ata. Ndërsa xhebrijet, të cilët thonë që njeriu është i detyruar, thonë ky lloj detyrimi nuk është pa drejtësi. Dhe pse kjo bie në kundërshtim, domethënë me logjikën e pasur njerëzore. Nuk është pa drejtësi thonë. Edhe sikur Allahu subhanahu wa taala t'i marrë të gjithë profetët, të gjithë njerëzit e mirë, t'i futet të gjithë në xhenem, përjetshëm, e ta marrë iblisin dhe shokët e tij t'i futet të gjithë në xhenet përjetshëm. Sepse për ta padrejtësia është ajo që është e pamundur. Ndërsa çdo gjë që është e mundshme për ta quhet drejtësi. Më thonë normalisht kjo është larg logjikës njerëzore dhe çdo njeriu i thjeshtë që ka sado pak logjik nuk e ka kaptuar këtë lloj gjëje. Gjithë janë filozofia vetëm si për dalë nga e vërteta. Në një kohë që Allahu subhanahu wa taala thotë ya ibadi inni harramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu. Domthon njeriu në këtë lloj hadithi e lavdëron Allahun për drejtsinë e tij që ka vendosur te krijesat. Dhe kur ti lavdëron Allahun për diçka, kjo tregon që Allahu i madhëruar ka mundësi mos e bëjë atë. Dhe përderisa e bën dhe është i lavdëruar për të lloj gjëje. Prandaj edhe Allahu subhanahu wa taala thotë në hadithin kutsi, o robërit e mi, unë ja kam bërë vetes time të ndaluar pa drejtsinë, prandaj mos i bëni njëri tjetrit pa drejtësi. Dhe kjo tregon që Allahu subhanahu wa taala ka shumë mundësi që t'i bëjë pa drejtësi njeriu, dhe është i plot fuqishëm. Por ai është madhështor, edhe madhështia e tij nuk e lejon pa drejtsinë. Prandaj thotë ja kam ndaluar vetes time pa drejtsinë, edhe kam bërë ato të ndaluar në mitjush.
Dhe përdesa ajo është e mundshme, prandaj dhe ne lavdërojmë Allahun duke i thënë që ti je i drejtë, dhe drejtësia jote është në të gjithë krijesat, dhe tek mua ke gjykuar me drejtësi. Në një kohë që për grupet e humbura pa drejtësia është diçka që s'mund të ekzistojë kurrë, e pamundur. Ndërsa në hadith profeti sallallahu alajhi wasallam shpreh në formë të qartë që kjo është lavdërim, dhe s'mund të lavdërohet Allahu subhanahu wa taala me diçka që në të vërtetë s'ka mundësi të bëj sipas atyre. Në kohë që Allahu është i plotfuqishëm për çdo gjë, edhe prandaj dhe është i lavdëruar për drejtësinë e tij që vendos te krijesat e tij. Thotë Ibn Qayyim, ai person i cili nuk e njeh këtë lloj çështje, domethënë që çdo caktim që ka dhënë Allahu është drejtësi për të, dhe gjykimi i Allahut subhanahu wa taala është zbatuar mbi të, kush nuk e njeh këtë thotë si 1/2 ose si gjëra të tilla që janë kaq të njohura, ky person thotë nuk e ka njohur veten e vet, nuk e ka njohur thotë padrejtinë që i ka bërë vetes tij, dhe as nuk ka njohur Zotin e tij normalisht. Ai person i cili nuk beson që çdo gjykim që i ka dhënë Allahu është drejtësi në të vërtetë dhe nuk i ka bërë Allahu padrejti këtij personi, ky në të vërtetë s'ka njohur as veten e tij as Allahu subhanahu wa taala. Kështu që ky hadith i kthen përgjigje grupeve të humbura, të cilët pretendojnë, disa prej tyre pretendojnë që e pamundura, më falni, që padrejtia nuk ekziston kurrë, e disa tjerë pretendojnë që Allahu subhanahu wa taala nuk është i plotfuqishëm për të bërë padrejti njerëzve. Prandaj dhe Kaderi thon, po qëse Allahu do ishte i plotfuqishëm, edhe ai do të kishte në dorë udhëzimin dhe humbjen e krijesave, atëherë ne do të thoshim që ai ka bërë padrejti atyre, pse nuk e ka udhëzuar të gjithë. Nga që ata e mendojnë që Allahu subhanahu wa taala, dhe kjo është problemi, domethënë gjithë origjina e problemit të krijesave, njerëzve, siç ka thënë Sheikhul Islam Ibn Taymija, është se ata përpiqen të japin justifikime me logjikën e tyre veprimeve të Allahut subhanahu wa taala. Përpiqen të japin justifikime me logjikën e tyre veprimeve të Allahut më dhëruar pa u bazuar në Kur'an dhe Sunet. Para thon pse bën Allahu të gjë, e po mua më thot truri për kështu thot. Edhe kjo i çon humbi ata. E para gjë është përpiqen të japin justifikime me logjikën e tyre veprimeve të Allahut subhanahu wa taala, dhe e dyta është i përnjësojnë cilësitë e Allahut me cilësitë e krijesave dhe veprimet e tij me veprimet e krijesave. Prandaj i thon, siç e ka për detyrë një krijesë që të mbajë drejtsinë ndërmjet njerëzve, kështu e mendojnë dhe drejtsinë e Allahut subhanahu wa taala. Në kohë që Allahu nuk është krahasuar me krijesat, përkundazi krijesat janë të mangëta, kurse Allahu subhanahu wa taala është i plotë. Sikurse ti nuk e përfituron dot me të vërtetë madhështinë e tij, dhe as cilësitë e tij, po aq që vështirë është për njeriu gjithashtu që të përfitojë në të vërtetë veprimet e Allahut subhanahu wa taala dhe se si ndodh në të vërtetë urtësia e tij në to. Dhe ky është sekreti që njerëzit në çështjen e veprimeve të Allahut më dhëruar, sidomos në çështjen e kaderit, shumica e tyre nuk e kuptojnë. Normalisht nuk mund të kuptojnë, sepse ata kanë bërë me cilësitë e Allahut, me madhështinë e tij. Kur ti nuk e njeh dot Allahun në të vërtetë siç është, dhe as madhështinë e tij, dhe as cilësitë e tij, normalisht do të kesh shumë të vështirë që të njohësh ato gjëra. Për këtë arsye, detyra e njeriu është që kur ai sjell një shkak për veprimet e Allahut subhanahu wa taala, duhet të bazohet në Kur'an dhe Sunet, jo tek logjika e tij. Edhe dyta është mos i përngjasoj veprimet e Allahut subhanahu wa taala me veprimet e krijesave. Prandaj njerëzit e mendojnë domethënë çështjen e veprimeve të Allahut si krijesat. Prandaj thuhet domethënë që ka qenë Imam Shariu, para se të kthente rrugë, ishte në mëdhëbin e Mu'tazileve. Dhe diskuton me profesorin e tij, edhe i thotë që janë 3 persona, 3 vëllezër. Thotë, po tash po e pyet ky, domethënë, nxënësi pyet profesorin ç'mendim ke ti për këtë. Dhe ditën e gjykimit, njëri për tyre thotë vdiq i vogël. Tjetri vdiq i madh dhe hyri në xhehenem. Edhe një person punoi punë të mira dhe punoi punë të mira, kupton? Edhe hyri në xhenet. Edhe i thotë Allahu subhanahu wa taala këtij që bëri punë të mira hyri në xhenet. Atij i thotë hyri në xhehenem. Ai i thotë që bëri punë, i thotë e pyet ky që nuk bëri punë të mira, thotë Allahu ti s'më dhe mundësi më që bëj punë të mira. I thotë Allahu i madhëruar, domethënë, kështu siç e përfitojnë ata. Unë nga mëshira ime nuk të lash tjetosh, se po tjetoje do bëhet aty punë të këqija. Prandaj domethënë të mos ta marrësh shpirtin përpara që mos ndeshkosh në xhehenem.
Atëherë thot, kështu si përfitojnë këta. I thot ai që është në xhenem, thot Allah, pse s'ma morë edhe mua shpirtin që ku ishte i vogël, që mos më dëshkojë edhe mua. Kupton? Kështu që këta Mu'tazilet kanë një besim në çështjen e kaderit, që besojnë që Allahu besojnë që Allahu e ka për detyrë që për gjithë njerëzit të veprojnë të më mira. Ky është gabim. Kjo është gabimi i tyre. Dhe ky gabim ka ardhur atyre sepse ata kanë menduar që Allahu subhanahu wa taala ka për detyrë ato që kanë detyrë krijesat. Duke menduar ti për shkak nëse ti ke 3 kalamaj dhe ke për detyrë të japësh çdo një për tyre për shkak nëse jemi një 5 lekë ti japësh 3-5 lekë, kanë menduar që dha Allahu pasa për detyrë me që këta janë krijesat e tij të japi të gjithë njësoj. Kjo është vërtet. Sepse tek kursi Allahu subhanahu wa taala, tek kursi Allahu të madhëruar nuk janë të gjithë njësoj. Në krijim nuk e ka bërë gjithë njësoj. E dyta, nuk ka detyrë Allahu ndaj krijesave të tij, siç ka njerëzit ndaj njëri tjetrit. Allahu nuk ka detyra. Edhe e fundit fare Allahu subhanahu wa taala i jep çdo kujt atë që meriton me drejtsinë e tij. Ky është dallimi. Dhe problemi këtyre njerëzve u erdhi sepse këta filluan bën krahasimin e veprave të njerëzve me veprat e Allahut subhanahu wa taala. Ky lloj krahasimi çoi pastaj ata në humbje. Dhe kjo është thelbi i humbjes grupeve të humbura. Çështja e kaderit. Dhe në shumë çështje tjera. Ndër tjerë pasën hadith thot, o Allah, të lutem ty me çdo emër të ndin, me anë të cilit ti ke emërtuar veten tënde. Dhe në këtë hadith tregohet që emrat e Allahut subhanahu wa taala i ka për vetes tij, sikurse ai është pa fillim dhe emrat janë pa fillim, dhe ato i ka përmendur ai vet, jo se ja kanë vendosur krijesat siç mendojnë grupet e humbura. Përkundazi ato janë emra që i ka pasur ai pa fillim dhe janë emra të cilët burojnë nga cilësitë e tij, pra ne thotë Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rauf, At-Tawwab, Al-Barr, të gjitha këto janë emra të cilët përmbajnë një cilësi të lartë dhe kemi folur për to. Edhe burojnë nga këto lloj cilësish. Thotë në hadith, të lutem ty o Allah me emrat me çdo emër tëndin me anë të cilit ti ke emërtuar veten tënde. Edhe në këtë hadith tregohet, në këtë pikë tregohet që një prej gjërave më të dobishme për njeriu kur i lutet Allahu subhanahu wa taala është i lutet me emrat e tij. Është më dobishme se ti lutesh Allahut më dhuruar me punët tua të mira. Dhe kjo është një prej formave që njeriu ofrohet Allahut. Ka disa raste i lutet o Allah, nëse unë filan punë kam bërë për hir tënd, atë më pranoj këtë punë mirë ose më shpëtoj për këtë të keqe, dhe kjo është ka lejuar normalisht. Por më mirë se kjo është i lutesh Allahut subhanahu wa taala me emrat e tij të lartë. Për në këtë hadith profeti sallallahu alajhi wasallam dhe në shumë hadithe të tjera na ka mësuar se si ti lutemi Allahut me emrat e tij. Sepse emrat e Allahut janë nga gjërat më të dashura për Allahun subhanuhu teala dhe ti kur i lutesh atij me këto emra, i je predispozuar që të afrohesh tek ai më shumë se kur i lutesh atij me punët e tua, të cilat në të vërtetë janë dhuratë për ti. Edhe çdo gjë kthehet tek mirësia e tij subhanuhu teala. Edhe përmend në këtë hadith gjithashtu, thotë të lutem ty me çdo emër me anë të cilit ti ke emërtuar veten tënde, të cilin e ke zbritur në librin tënd, domethënë këto emra mund të jenë domethënë në librin tënd, në Kur'an, e u allamtu ahadun min khalqik, ose ja ke mësuar ato në njëri prej krijesave tua dhe për këtyre domethënë është profeti sallallahu alajhi wasallam, bëhet për profetët, se nuk mundet që mbas profetit sallallahu alajhi wasallam dalë një person dhe thotë më ka mësuar Allahu sa emra të ri. Se ato dihen vetëm me shpallje, jo në forma të tjera. Thotë ose e ke fshehur ti, domethënë të lutem ty me çdo emër dhe ndër të tjera me ato emra të cilat ti i ke fshehur në dijen tënde të gajbit. Dhe kjo tregon që Allahu subhanahu wa taala ka disa emra të cilat i ka fshehur në dijen e gajbit dhe nuk i di ato askush. Për këtë arsye, mendimi i saktë i dietarëve është që numri i emrave të Allahut subhanahu wa taala nuk është i përcaktuar me 99, siç mendojnë njerëzit, përkundër është më shumë se 99. Ndërsa në hadithin që thuhet, hadithin e saktë që transmeton Buhariu dhe të tjerë, që thuhet që Allah ka 99 emra, këtu qëllimi është, ky është problemi i veçantë, i cili është problemi me xhenet është i lidhur me këto 99 emra, po jo se Allah ka vetëm 99 emra. Domethënë sikur po thuhet që xhenetin e fitojnë ata që mësojnë 99 emrat të Allahut, por jo se ka vetëm këto emra Allahu subhanahu wa taala. Ky është kuptimi i hadithit. Edhe ky hadithi që për cilin po flasim sot është argument që emrat e Allahut janë edhe më shumë. Gjithashtu dhe lutja që bën profeti sallallahu alajhi wasallam kur bie në sejdën për të kërkuar Allahu shefat, që
t'i lejoj Allahut ndërmjetësimin me krijesat dhe thotë i lutem Allahut me disa lavdërimi me disa lavdërimi që nuk i di në dynja. Dhe siç e tham, Allahu subhanahu wa taala lavdërohet me emrat e tij, për treguar që ka disa emra që Allahu subhanahu wa taala ka emrat e tij të fshehtë dhe nuk i di ato. Gjithashtu në lutjet tjera ne ka mësuar profeti sallallahu alajhi wasallam të lutemi Allahut me emrat e tij. Një prej këtyre lutjeve është një prej atyre lutjeve të cilët i ka quajtur profeti sallallahu alajhi wasallam lutje më të mëdha. Është fjala e profetit sallallahu alajhi wasallam Allahumma inni es'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant al-hannan al-mannan badi'u as-samawati wal-ardi dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Kjo lloj lutje për këtë ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam që kush kur e dëgjoj, ta ky person i është lutur Allahut me emrin më të madh. Me anë të cilit po ti lutesh ti jep dhe po ti kërkosh përgjigjet. Gjithashtu një lutje tjetër që u lut dikush me të dhe profeti sallallahu alajhi wasallam e dëgjoi, tha Allahumma inni es'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tha profeti sallallahu alajhi wasallam i është lutur Allahu subhanahu wa taala me emrin e tij të madh. Edhe po sikosh në këto dy lutje, edhe në lutjen për cilën po flasim sot, në të treja këto ka përmendur emrat e Allahut. Domthonë i lutet Allahut me emrat e tij. Dhe kjo është një lloj sekreti në pranimin e lutjes. Nëse dëshiron të pranojë Allahu lutjen tënde, lutje Allahu me emrat e tij. Edhe çdo lloj gjendje e personit ka veçorinë e vet në lutje. Prandaj kur ti ke një lloj problemi të veçantë, i lutesh Allahut me ato lloj emrash që i përshtaten këtij problemi. Kështu që nëse problemi jote janë gjunavet, i lutesh Allahut të të pranojë toben, i lutesh Allahut të të mëshirojë, i lutesh Allahut të të falë. Nëse problemi jote është me disa njerëz të cilët kanë hyrë në hak dhe ti dëshiron të marrësh hakun tënd, i lutesh Allahut me emrat e tij të plotfuqisë ti, që ti je i plotfuqishëm, ti je i drejtë, prandaj më mëso të marr hakun tim tek ata, edhe më radh. Në fund fare, në hadith përmendet thot, domethënë kush është qëllimi mbas gjithë kësaj parathënie, dhe shikoj subhanallahu parathënia gjithmonë tek lutjet ka shumë rëndësi. Ti kërkon për Allahut diçka, por që të arrish të këtë diçka, duhet di se të lavdërosh Allahun e madhëruar që të arrish atë diçka. Prandaj fillim fare, fillon pranon dobësinë e vet njeriu, pranon që Allahu është i vetëm në gjykimin e tij, në drejtsinë e tij, në madhështinë e tij, më pas e lavdëron Allahun me emrat e tij të lartë, dhe mbas kësaj fillon dhe kërkon kërkesën e tij. Kërkesa e tij kush është? Thotë o Allah, ma mundëso, thotë o Allah i madhëruar, thotë, bëje Kur'anin e madhërueshëm shiun e zemrës time dhe dritën e gjoksit tim, sepse shiu është shkaku për mbirjen e barit të pranverës. Dhe domethënë që shiu është shkaku i jetës, edhe drita. Domethënë këto dyja janë thelbi i fitores njeriut, drita edhe jeta. Dhe këto dyja njeriu i fiton me anë të Kuranit, me anë përmendjes së Allahut subhanuhu teala. Prandaj në këtë lutje i lutet Allahut që t'i japë jetë edhe dritë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "O men kana maytan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas." Thot, a është i barabartë ai personi i cili është në rrësirë me atë personi i cili ishte i vdekur dhe ne i dham atij jetë, edhe i dham edhe dritë, me anë të së cilës ai ecën mes njerëzve? Normalisht nuk e njësoj. Për treguar që dhurat e Allahut subhanahu wa taala përbohet nga drita, me anë të cilës i ndriçon njeriu zemrën e tij, edhe jeta që i jep njeriu në zemrën e tij për të kuptuar të vërtetën dhe për të zbatuar atë. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka quajtur shpalljen e Kuranit shpirt. Sikurse dhe shpirti për trupin, domethënë do të thotë jetë, edhe largimi i shpirtit për trupin do të thotë vdekje, gjithashtu edhe shpallja që ka zbritur Allahu profetit e tij sallallahu alajhi wasallam, ekzistenca e kësaj shpallje në zemrën e njeriu, që është Kurani dhe Suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam, për njeriu do të thotë jetë dhe largimi i saj për të do të thotë vdekje. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina." Thot ne kështu kemi shpallur te Muhammed shpirtin e urdhrave tonë. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Thot ti nuk e di se ç'ishte libri dhe as besimi, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nashau min ibadina, por ne e bëmë të dritë, udhëzojmë me anë të tij këtë dëshirojmë për robërve tanë. Kështu Allahu subhanahu wa taala ka bërë të vërtetën dritë edhe shpirt me anë të cilës i jep jetë zemrës njeriu. Kështu që njeriu në këtë lutje i lutet Allahu subhanahu wa taala që t'i japë jetë zemrës së tij edhe dritë. Sepse me anë të këtyre dyjave njeriu fiton lumturinë dhe largimi i tyre është shkaku i çdo stresi dhe çdo shqetësimi që vjen njeriu në zemër. Edhe qëllimi i hadithit këtu që na intereson dhe në temën tonë është aty ku thotë
caktimi jot është i drejtë. Për treguar që çdo gjë që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala është e drejtë, dhe çdo gjë që ekziston në univers ka caktuar me caktimin e tij dhe me gjykimin e tij. Prandaj thonë fillim fare, gjykimi jot është zbatuar mbi mua dhe caktimi jot është i drejtë. Dhe këto dy fjali grupet të humbur nuk i kuptojnë dot. Për parasysh sepse disa prej tyre mendojnë që jo çdo gjykimi i Allahut vendoset në tokë, kurse disa të tjerë mendojnë që Allahu subhanahu wa taala u bën padrejti krijesave. Nëse ai i humb ata dhe nuk i udhëzon të gjithë. Për këtë arsye këtë ditë tregohet kjo gjë për treguar që ajo që thon grupet e humbura është kot, është gabim. Kjo ka të bëjë me temën tonë çështën e kaderit, siç e përmendëm. Në fund fare të hadithit thotë, gjithashtu bëje Kurani thotë pastruesin e shqetësimit tim për atë që ka qenë dhe pastruesin e shqetësimit tim për atë që do të vijë dhe për atë që ekziston. Edhe nëse njeriu i lutet Allahut subhanahu wa taala me këtë lutje, Allahu ka për të zvendësuar atij shqetësimin e tij dhe stresin e tij në gëzim dhe kënaqësi. E gjithë kjo sepse në këtë lloj lutje ndodh një lloj njësimi madhështor për Allahun subhanahu wa taala, të cilin kush e kupton dhe i lutet Allahut duke kuptuar atë, është e pamundur që këtij mos i pastrohet zemra dhe mos i ndriçohet zemra edhe mos i lumturohet zemra prej kësaj lutje madhështore. Pika e fundit në temën e sotme, për sa i përket kënaqjes me kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Shkurtimisht, çfarë gjykimi ka të kënaqesh me caktimin e Allahut subhanahu wa taala? Së pari, domthon njerëzit, domthon besimtarët, dietarët kanë dy mendime në lidhje me kënaqjen me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Mendimi i parë është që ajo është detyrë, është vajxhib, që të kënaqesh me caktimin e Allahut, kurse mendimi i dytë është që është mustahab, është e pëlqyeshme. Dhe fatikisht argumentet tregojnë që të kënaqesh me caktimin e Allahut nuk është detyrë, vajxhib, por është mustahab. Për arsye sepse kënaqja është një grad më e lartë se durimi. Domethënë një person duron, edhe pse është i mërzitur pse i ra kjo gjë, por duron. Nuk e shfaq zemrimin e tij me gojë. Nuk shfaq zemrimin me gojë. As me gjymtyr, as me zemrën e vet nuk është zemëruar prej Allahut. Por është i shqetësuar për atë që ka rënë. Ky quhet durimtar. Ky ka bërë detyrën e tij. Kurse një person tjetër i cili arrin gradë më të lartë, arrin gradën e muhsininëve, ky arrin deri në gradën e kënaqjes me atë që ka dhënë Allahu. Dhe kjo lloj gradi nuk është gradë e thjeshtë, nuk arrin çdo kush. Prandaj domosdoshmë është një lloj gjendje që njeriu sprovohet edhe i kënaqet me atë që u sprovua. Kënaqet me atë që u sprovua. Dhe kjo lloj normalisht është gjë e lartë, jo çdo kush arrin atë. Nusë Allahu në madhuar të na mundsoj të arrijmë atë. Për këtë arsye, domethënë mendimi i saktë i dietarëve është që kënaqja me caktimin e Allahut është e pëlqyeshme dhe jo vajxhib, se po dishte vajxhib vallahi kjo kishte qenë një nga gjërat më të vështira për njerëzit. Shumica e njerëzve sa arrin ato grade. Prandaj mendimi i saktë që thamë është që kjo është e pëlqyeshme. Tashti domethënë kemi një detaj tjetër në lidhje me këtë çështje, me kënaqjen me caktimin e Allahut. Tashi caktimi i Allahut përbohet nga gjërat e mira, domethënë përbohet nga mirësitë, nga sprovat dhe nga gjunafet. A është detyruar njeriu që të kënaqet me të gjitha këto? Sepse të gjitha këto janë për caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Grupet e humbura, disa prej tyre thanë që njeriu nuk kënaqet me gjunafet, sepse gjunafet nuk janë në caktimin e Allahut. Nxorrin gjunafet nga caktimi i Allahut, që janë kaderiet. Kurse xhebrijet, të cilët e pranuan që gjunafet janë për caktimin e Allahut, thonë po kënaqet, por dhe janë caktimi i Allahut, kënaqet me gjunafet. Kjo gjë normalisht njihet në mënyrë të qartë që s'ka mundësi që një person të kënaqet me gjunafet të cilat i ka urryer Allahu dhe fund xhenem njeriu që i vepron ato. Kurse ehli sunet dhe xhamati kanë disa domethënë detaje në lidhje me këtë çështje. Ose disa përgjigje më mirë. Përgjigjja e parë është që njeriu kur shikon veprimin e Allahut subhanahu wa taala, i cili është drejtësi tek njeriu, kënaqet me veprimin e Allahut dhe zemrohet dhe nuk kënaqet, por zemrohet me veprën e tij të keqe. Prandaj kur e sprovon Allahu një person me një gjunaf, kur sprovon me një gjunaf, ky e di që ky gjunaf që i ra këtij njeriu është drejtësi për Allahun subhanahu wa taala, dhe është i kënaqur me drejtsinë e Allahut mëdhëruar, por është i zemruar me veten e vet që i ndodhi ky lloj gjunafi dhe e bëri këtë gjunaf. Këto lloj aspekte domethënë do të pas parasysh dallimin me veprën e Allahut dhe asaj që bën njeriu. Kënaqet njeriu me cilësitë e Allahut, me veprat e tij, por është i zemruar me
shijet e vetes vet. Ndërsa përgjigjet tjetër që kanë dhënë dietarët, dhe këto të dyja përgjigje të sakta fatikisht, është që ne nuk na ka urdhëruar Allahu që të kënaqemi me çdo lloj caktimi. Por na ka urdhëruar që ne të kënaqemi me caktimin në fatkeqësi ose me caktimin i cili është në punë të mira. Ndërsa me caktimin i cili është, domethënë gjunafe, nuk na ka urdhëruar në Allahu të kënaqemi me këtë lloj caktimi. Përkundërse ne na ka urdhëruar që ta luftojmë këtë lloj caktimi. Prandaj edhe transmetohet që një prej dietarëve më i cili quhet Abdul Jilani thoshte, unë luftoj kaderin Allahut me kaderin e Allahut. Domethënë nëse Allahu më ka urdhëruar mua që unë largoj nga gjunafet, unë largoj nga gjunafet. Nëse cakton Allahu që të bëj ndonjë gjunaf, kjo është me caktimin e tij, por unë përpiqem të largohem edhe i luftoj gjunafet. Nëse ato me caktimin e Allahut, me caktimin e tij, sepse gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka caktuar për njeriu që të bëjë punë mira. Kështu që nuk është detyrë për njeriu që të kënaqet me çdo lloj caktimi, përkundazi detyrë për të është të kënaqet vetëm me caktim që hyn tek fatkeqësit ose tek punë të mira, ndërsa me gjunafet nuk është detyrë, përkundazi e ka të ndaluar të kënaqet me këtë lloj caktimi. Vetëm në aspektin që përmendëm, nëse ka për qëllim që ai është i kënaqur me veprimin e Allahut dhe me drejtsinë e tij që ka vendosur te krijesat. Prandaj ti shikon tek një person të cilin e ka sprovuar Allahu subhanahu wa taala me një gjunaf. Edhe ti e di kush është ky njeri. Ti i zemruar në aspektin që ky person e vepron këtë gjunaf dhe e urren këtë gjunaf, dhe në ditën kohë i kënaqur që Allahu ja ka hedhur këtë lloj gjunafi këtij personi si ndëshkim, sepse ky meriton këtë gjunaf, duke pasur parasysh atë që meriton ky person. Kështu që bën dallim ndër veprimet e Allahut edhe veprimet të robit. Qartë besoj kjo. Edhe së fundi, pika e fundit për ta mbyllur tash është si ka mundësi që një person të kënaqet me caktimin e Allahut megjithëse ai urren atë. Diçka që është urryer për të. Dhe u tham domthonjë që dhe në fillim fare ka shumë gjëra që njeriu i urren ato, domethënë si shkak, mirë duke pasur parasysh përfundimin e tyre të mirë që kanë ato, ai bën durim dhe kënaqet me ta. Prandaj njeriu për shembull në çështjen e agjërimit, ka rast agjon një verë. E kjo gjë nuk është e thjeshtë, është e vështirë. E këto lloj vështirësie njeriu nuk e pëlqen, e urren. Mirë, duke pasur parasysh shpërblimin e madh që ka tek Allahu dhe përfundimin e mirë që ka tek Allahu i madhëruar, ai kënaqet me atë lloj përfundimi, edhe nuk i bën përshtypje kjo lloj gjëje, edhe pse është urryer, është një urrëti ose diçka e papërqyeshme e vogël në krahasim me mirësinë e madhe. Allah shpëlet një gjë.